Na ka me të qi kanë dirë. Po. Qysh mi u përgjigjë kësë në... kështu. Kja dhëtë mu bo tematik gjdo dit në gjdo emision të mundshëm. Unë frëmzohem faktikisht edhe për videot në bazë mesajëve që marë. Edhe më shkryti një vajzë, të lutëm tha, bane një video përsa i përket vajzave që i martojnë me detyrim. Sepse janë ndau jetën e saj edhe tha që mund kanë martu pa dëshirë. A gjëna të insistosh të vajzat që të martojnë me diken që ata nuk e dojnë, që nuk e zgjallin vetë. Se po vujnë, pas taj nojnë divorce, nojnë problematikat familje, lënë të zgjallin vetë vajza, i ku mosha, u ba vajza e 10 vjeqe. I vjen momenti gjithkuj, nëse ashtë për t'i ardhë momenti. Kështu që kjo ka një mesazh që kam dashur me dhënë, edhe në fakt vazhdon sot e kësaj dite, që edhe nana jeme ma ka thonë mu, që t'jem realiste, u ba 20 vjeqe, tha me i të ndirë. 20 vjeqe? 20 vjeqe, po tjetër që po, ma më së mshoj. Ka që herët? Po, po. 20 vjeqe, tha. Sa vjeqe e martu ta një ti? Lënë me tesh, kam linë e martume. Kam linë e martume. Okej. Ke thonë, duhet me ditë kur me qep gojën. Apo na të regonë, kur duhet na me qep gojën? Në çdo moment... është pak edhe sarkastik, a? A, pa tjetër. Nëse ti ke një plan apo një qëllim një jetën tane, ne besoj që jena tane një menje, dhej që ti ta krysh, a gjanë një duhet automatikisht ta qepim gojen. Sepse jo për të tjertë, po shgënjim veten, sepse i kryojmë një përqëmëri njerëzve që unë po baj, diçka një jetën tane, po ti nushta nuk i përfunon do ta gjanë. Dhe shgënjim veten tane, dhe normalisht do mersh ato kritikat nga personat e tjerë. Dhe ku kina mundësi me enol këtë gjonë, ku kina mundësi me prit, dhe sa ajo që ne kina kryu për vetën tonë, është në proces të u bo, pse duhet të ndojë me tjetërë? Absolutisht. Unë e kam pari mjetët këtë, që që gjonat që unë kam planë, nuk i ndojë mesken, dhe në momentin që ato të realizohen. Atyre kam se ndojë, sepse shumë zemra mund gëzohen, por shumë tjerë jo. A jemi pak të ngutë shumë latë, më thonë në gjysë, sa po fillon, diqka ne të kritikojmë. E vërtet është. E bashkë në këto momente që në kam mirë me qep gojen.